Zgjedhjet në Serbi, një fitore tjetër për Partinë e Vučićit, do të kërcënoj paqen në Evropë. Nga Claudia Lorenzo Rubiera. Rezultati i zgjedhjeve parlamentare të Serbisë më 17 dhjetor do të ketë implikime të thella për paqen në Evropë. Edhe pse disin hije nga pushtimi rus i Ukrainës dhe se fundmi kriza në Gaza, tensionet në Ballkan janë rritur ndjeshëm muajt e fundit. Nëse serbët rizgjedhin partinë kryesore të qeverisë, gjasat për konflikt rajonal do të rriten. Partia Progresive Serbe, SNS, ka qenë në qeveri që nga viti 2012, e formuar në vitin 2008, SNS-ja fillimisht u pasi një parti pro-integrimit në Bashkimin Evropian që do të çonte Serbinë drejt perëndimit. Ajo, megjithatë, u bë gjithnjë më autoritare dhe Serbia sot konsiderohet gjerësisht si shembull i kapjes së shtetit. Ky është vendi ku një numër i vogël aktorësh me ndikim në sektorin publik dhe privat kanë bashkëpunuar për të ndryshuar rregullat, për të ndryshuar legjislacionin sipas interesit dhe për të kapur institucionet në mënyrë që t'i çojnë përpara këto interesa të tyre të ngushta në kurrizë të interesit më të gjerë publik. SNS-ja sipas Freedom House ka gryer vazhdimisht të drejtat politike dhe lirit civile, duke ushtruar presion mbi mediat e pavarura, opozitën dhe organizatat e shoqërisë civile. Mbrojtësit e lirisë së shtypit Reporterët pa kufi, kohët e fundit, vunë dukje se media dominuese shtetërore shfaq lajme të rreme dhe propagandë të shfrenuar, ku gazetarët kërcënohen nga presionet politike. Korrupsioni është rritur gjithashtu që nga viti 2012 dhe Indeksi Global i Krimit të Organizuar raportoi se rrjetet kriminale janë të përhapura. Një hetimi i thelluar nga New York Times tha se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, njëkohësisht antar themeluesi SNS-s dhe rrethi i tij i afërt, ishin të lidhur ngushtë me këto banda kriminale. Që nga viti 2012 qeveria e Serbisë ka nxitur tensionet rajonale në atë mas, sa shumë njerëz friksohen se viti 2024 mund të risjell një luftë me Kosovën fqinje. Duke pasur parasysh të kaluarën e Vučićit dhe atë të shumë prej figurave kryesore të SNS-s, kjo nuk do të ishte një surprizë. Gjatë gjithë viteve 1990, Vučić mbështeti nacionalizmin agresiv serb. Vetëm disa ditë pas gjenocidit të Srebrenicës në Bosnjë, në korrikt vitit 1995, ai deklaroi: "Vritni një serb dhe ne do të vrasim 100 musliman." Mes viteve 1998 dhe 2000, ai ishte ministri për informacioni i presidentit serb Slobodan Milošević, kohë gjatë së cilës shpërtheu lufta në Kosovë. Gjatë ati konflikti, rreth 10.000 shqiptarë të Kosovës u vranë dhe mbi 90.000 popullsisë u shpërngulë. Në vitin 2018, Vučići e përshkroi Miloševićin si një udhëheqës të madh serb, i cili pa dyshim kishte qëllimet më të mira. SNS-ja ka ngjallur ndjenjat nacionaliste në mesin e serbëve që jetojnë jashtë Serbisë. Përpjekjet e tyre për të rivizatuar kufit e shteteve pasardhëse të Jugosllavisë për gjatë vijave demografike, për të krijuar atë që ata i quajnë bota serbe, pothuajse me siguri do të çonin në luftë në Bosnjë dhe Kosovë. Në të vërtetë, Vučići kohët e fundit deklaroi se viti 2024 do të na sjellë shumë më tepër konflikte dhe trazira se ai i mëparshmi, duke theksuar në mënyrë specifike Bosnjën dhe Kosovën si vende të mundshme për të shpërthyer. Vučići ushtron pothuajse kontroll të plot mbi partitë kryesore serbe në Bosnjë dhe Kosovë, si dhe ka inkurajuar se cilën që të minoj autoritetin e qeverisë qëndrore në të dy shtetet. Milorad Dodik, presidenti i Federatës së Republikës Sërbska me shumit serbe brenda Bosnjës, tani flet hapur për shkëputjen nga Bosnja. Serbët e Kosovës në favor të integrimit në Kosovë janë intimiduar në nënshtrim ose janë vrar. Përveç zotimit regullt se nuk do të njohë kur pavarësin e Kosovës, Vučići ka mohuar se në Kosovë ka ndodhur masakrat të kryera nga serbët. A i gjithashtu ka kërcenuar trupat e NATO-s të vendosur atje dhe e ka cilësuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti si lum terrorist. Vučići dhe kryeministria e Serbisë Ana Brnabić kanë pohuar vazhdimisht, pa prova mbështetëse, se qeveria e Kosovës është e angazhuar në spastrim etnik brutal kundër serbëve. Në shtator, aleati i ngushtë i Vučićit Milan Radojičić, nënkryetari i partisë Lista Serbe e kontroluar nga Beogradi, ishte pjesë e një grupi milicie që sulmoi policinë e Kosovës duke vrarë një oficer, në atë që shumë besojnë se ishte një përpjekje e orkestruar nga Beogradi për të ndezur luftë. Pavarësisht veprave të SNS-s,
Liderët perëndimor janë përpjekur të thonë se Serbia është orientuar drejt perëndimit, siç tha së fundmi ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi. Shumë prej tyre kanë pozuar me Vučićin, kanë festuar fitoret e tij elektorale dhe kanë mbyllur një sy ndaj politikave të qeverisë së tij brenda dhe jashtë vendit. Logjika pas kësaj qasjeje për ta qetësuar dhe kënaqur buron nga një vendosmëri për të larguar Serbinë nga aleati i saj tradicional Rusia. Kjo, me sa duket, ka dështuar. Pas pushtimit të Ukrainës, Serbia refuzoi të bashkohet sanksioneve perëndimore kundër Rusisë, sepse, thot Vučići, serbët e duan Rusinë. Vendi vazhdon të mbajë marrëdhënie të ngushta me Moskën. Qeveria serbe ka kultivuar gjithashtu lidhje me autokratët tjerë me të njëjtin mendim në të gjithë Evropën, veçanërisht me Viktor Orbanin e Hungarisë, i cili kundërshton hapur vlerat demokratike. Ngelet pak për të hamendësuar se SNS-ja do të ndryshojë. Ata kanë nënshkruar një pakt elektoral me Partinë Radikale Serbe Ultranacionaliste, të udhëhequr nga krimineli i dënuar i luftës Vojislav Šešelj, dhe ka të ngjarë të kërkojnë përsëri të formojnë një koalicion me Partinë Socialiste të Serbisë, të udhëhequr nga Ivica Dačić, i njohur si Slobo i Vogël, ai ishte zëdhënësi i Miloševićit në vitet 90. SNS-ja është përpjekur ta drejtoj fushatën zgjedhore larg shqetësimeve të brendshme, veçanërisht inflacionit të lartë që është në vlerën 8.5%, drejt çështjeve nacionaliste, siç është gjendja e rëndë e serbëve në Bosnjë dhe Kosovë. Në këtë, ajo ka qenë e suksesshme për shkak të monopolit të saj pothuajse mbi të gjitha mediat në Serbi, sulmeve kibernetike dhe fushatave të shpifjeve kundër kritikëve të qeverisë. Perspektivat e largimit të SNS-s duken të largëta dhe fantazma e konfliktit rajonal po afrohet. Megjithatë, kjo ende mund të shmanget. Pavarësisht retorikës nacionaliste dhe antiperëndimore të SNS-s, realisht, Serbia nuk mund të përparojë jashtë perëndimit. Aftësia e Rusisë për të mbështetur aleatët e saj që nga pushtimi i Ukrainës është ulur, siç zbuloi Armenia kohët e fundit në Nagorno-Karabakh. Serbia është rrethuar nga shtete anëtare të Bashkimit Evropian dhe NATO-s dhe kështu është e ndjeshme ndaj sanksioneve perëndimore. Si i till, një qëndrim i fuqishëm nga perëndimi ndoshta do ta detyronte SNS-n të ndryshonte kursin dhe të parandalonte ripërtëritjen e luftës. Sidoqoftë, nëse perëndimi do të ketë unitet dhe vullnet për ta bërë këtë, kjo mbetet për tu parë.